Kryedemokrati Sali Berisha e kujton sërish ish deputetit Ervin Saliani dhe mbështetësve të tij që ka nisur një lëvizje të re, se zëri i tyre mund të dëgjohet vetëm brenda forumeve të partisë. Asnjë takim privat nuk më impresionon. Do ndëgjohet çdo zë brenda forumeve, por ata që zgjedhin privatën kanë bërë zgjedhjen e tyre. Berisha konfirmon se ka pritur në zyrë Ilir Ali Mehmeti me kërkesë së këtij të fundit. Dera nuk i mbyllet as Ervin Salianit nëse kërkon takim, thot Kreu Demokrat. Përgjigjet e pretendimeve që ata mund të kenë për postet larta në PD, Berisha thosë se i gjen në statut, ku përcaktohet votbesimi nga antarësia. Në Partinë Demokratike do të ndahen funksione, dhe kjo do ndodhë, por të gjitha këto do bëhen në vullnetin e antarësisë Partisë Demokratike. Procesi të zgjedhjeve të 2026-s po i paraprin analiza e brendshme. Berisha garanton se do të nxirren përgjegjësi për ata që nuk performuan, qofshin këta dhe drejtues politik, por shqetësimin më të madh duket se e ka me ata që tradhtuan. Absolutisht ne nuk jemi parti e gjaut shtrigave, por ne sulmullas nuk kemi. Patim nga ata demokrat që kishin marrë dhe rrogën e deputetit Partisë Demokratike, të tjerë antar kryesie, që shkuan dhe u punësuan, u bën drejtora, këshilltar në strukturat e narkoshtetit. Berisha thekson se PD ka fituar betejën për demaskuar si farsë zgjedhjet e 11 majit. Publikoi dhe raportin e miratuar nga Partitë të Qendrës së Djathtë, mes tyre dhe ajo republikane SBA-s, ku dakordsohej se në Shqipëri nuk u zhvilluan sipas tij zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kam premtuar se do mbroj votën në kushte jo të lehta, ripërsita 2001.